Koha në mes është titulli i romanit të shkrimtarës Raimonda Gjençaj. Në qendër të romanit është jeta e një familje të pasur, të kamur pra. Ato që pas vitit 1944 ju sekuestruan pasuritë dhe u klasifikuan tek familjet e deklasuara. Në qendër të romanit janë protagonistët e një brezi të gjatë të familjes Terziu, rreth 4 breza. Së bashku me autorët ne do të flasim për këtë roman dhe si lindi frymëzimi për të shkruar atë. Raimonda, përgëzime për romanin. Ju faleminderit. Si lindi frymëzimin për të shkruar këtë roman? Historia e shumë familjeve shqiptare, jo vetëm me një familje. Nga këto që siç e thatë dhe ju, mëkatin e vetëm kishin kulturën edhe kamjen, të cilën e kishin vendosur me punën e brezave. Jo vetëm unë, po brezi ynë ka pasur fatin të jetoj me këta personazhe, të cilët sigurisht në libër janë një krim laboratori themi artistik letrar, por kanë jetuar mes nesh dhe ata kanë qenë gjithmonë të ndjekur edhe kur nuk ishte persekutim i dukshëm, kanë qenë në ndrysnin e peshës që ishin ata. Ne ishim ne dhe ata ishin ata, edhe kur ne ishim bashkë. Ky është një roman edhe paksa me nota autobiografike, sigurisht. A mund të zbulosh pak nga pak cilët janë ata personazhe që ti ke përfshirë në këtë roman dhe ne i njohim gjithashtu? Nuk është një familje, janë të gjitha familjet në çdo qytet të Shqipërisë që kishin këtë status dhe që vuajtën pikërisht për këtë shkak. Sepse në një farë mënyre, me sa kuptoj, në këtë moment të jetës, unë kam dashur në një farë mënyre të shpreh një lloj ndjese. Personazhet kryesore që luajnë rolin, pikërisht që rreth të cilëve përfshihen pastaj të gjitha ngjarjet, është David Terziu dhe Stella Terziu. Stella Terziu e fillon jetën në një pozicion të lartë politik. Është e bija një ish konsulli, por e thanat e jetës e sollën pastaj që të përfshihej në lëvizjen politike. Duke folur për nderimin që kam dashur të shpreh për figura të shquara, në roman ka personazhe real që kanë jetuar dhe ne i njohim, është Musineko Kalari, që është shkrimtarja e parë grua shqiptare, shkencëtarja e parë shqiptare që është Sabiha Kasimati. Dhe pse janë përfshirë këto? Jo sepse unë kam dashur vetëm këta emra, sepse emra Shqipëria ka plot, por këto emra janë të lidhura me qytetet të caktuara, janë të lidhura me Tiranën, me Korçën. Sabiha Kasimati ka bërë shkollën, ka bërë liceun, ka qenë aty arsimtare në Korçë. Dhe ne e dim fundin tragjik, filantrop i madh, Thoma Turtulli, si Thoma Turtulli ka plot, në çdo qytet të Shqipërisë të ardhme. Monda, mua më vjen mirë që shkrimtarët shqiptarë kanë filluar të shkruajnë duke rrëfyer për të kaluarën e tonë të përbashkët. Po. Është kjo një kulturë kujtese që pas disa vitesh po na rikthehet si trend edhe në letërsi? Unë mendoj po dhe mendoj që është një gjë shumë e mirë. Sepse është ndryshe të lexosh historinë dhe tjetër gjë të jep letërsia. Kjo është dhe një pasuri për historinë tonë të kujtesës. Faleminderit Monda e të përgëzoj për këtë punë, voluminoze dhe shumë bukur. Ju faleminderit juve. Vërtet më nderuat që më thirrët. Provoni të bini në dashuri me një shkrimtar e do të përjetësoheni në fjalët e tij. Na ishte njëherë ku njerëzit komunikonin përmes letrave dhe ku bëhej fjalë për të shprehur dashurinë, korrespondencat ishin të mbushura me letra dashurie. Ndonjëherë këto letra ishin fillesa të një marrëdhënie të stuhishme, të fshehta e të komplikuara, që përfundonin në një dashuri që zgjaste sa një jetë. Por kishte edhe herë të tjera, kur ato nisnin thjesht si shkëndija të shndritshme, intensiteti të cilave zvoglohej në kohë. Cilët ishin fatlumët? Ndjekim komentin. Pavarësisht se kush ishin ata, studiues, mbretër, mbretresha, shkrimtar, piktor, të gjithë ranë në dashuri me pasion dhe në mënyrë të pakthyeshme. Letrat e tyre prekin lumturin, mallin, pasigurin, madje dyshimin dhe mosbesimin e tyre. Në librin 100 letra dashurie, përfshihet një thesar me letra nga më të bukura, duke filluar nga Montesquieu, Markezi de Sade, Wolfgang Amadeus Mozart, Napoleon Bonaparte, Balzac, Victor Hugo, Alexander Dumas, Tolstoi, Mark Twain, Tchaikovsky e të tjerë. Të gjithë i njohim këta emra të rëndësishëm për gjurmët e pashlyeshme e veprat e lëna pas, por pak dim për ndjenjat e tyre intime.
plot stil, sublime, të shprehura bukur dhe me një ndjeshmëri të lartë, letrat shoqërohen me histori të thella dashurie, duke e rrëfyer fillimisht si një prrallë se si filloi dashuria e tyre, me çfarë trazirash përballë dhe në disa raste, pse ajo përfundoi. Nëse vërtet dëshironi të lexoni ato që dashnorët ndër epoka u kanë shkruar të dashurave të tyre, kërkoni këtë libër. Përmbajtja e tij është një përzgjedhje e mirë dhe disa nga letrat e përfshira janë vërtet interesante. Disa prej tyre madje mund t'ju frymëzojnë të shkruani një çast më pas, një letër të bukur dashurie.